Në studimin e planit ishte parashikuar ndërtimi i një tjetër aeroporti në fushën e Valares, që do të kërkoj një tjetër studim, do të kërkoj shpronësime, do të bëj pra dëmtim të tokës bujqësore, dhe mbi të gjitha do të jetë i papërcaktuar në kohë se kur do të bëhet ndërtimi i tij. Ne mendojmë se kjo është një hile e bërë nga bashkia e Gjirokastër, pasi ka dështuar që të bindi qeverinë se aeroporti ekzistues me një zgjatim prej 500 deri në 600 metra mund të ishte funksional dhe i dur për të dhënë pse jo dhe me koncesion. Pasi për të ekziston një studim që është kryer nga një studio italiane. Por, duke dashur, duke parë që janë të pafuqishëm, ta bindin qeverinë, sepse ashtu si shtuhet ka fjalë që qeveria ka dhënë leje për ndërtimin e një tjetër aeroporti në jug, në Sarandan apo në Korçë, duan të krijojnë këtë kakofoni, që jo splosojnë kushtet teknike të aeroportit vjetër, por ndërtojmë një aeroport të ri. Kështu që ne do të jemi në krah të forumit qytetar që ka dalë dhe shkruar për mbrojtjen e aeroportit. Aeroporti është një investim strategjik për qytetin e Gjirokastrës dhe jetik për të ardhmen e turizmit dhe të ekonomisë së tij.